ndodhemi sot në prodhurin e Vlorës, për shkak tashmë të situatës shqetësuese të krijuar në këtë qark, për ngjarjet që ka qenë të vazhdueshme, mos e tepër ngjarja e mbrëmshme, ku prokuroria për disa muaj kishte në hetim rastin konkret, së bashku me partnerët ndërkombëtar, që u finalizua me rezultatet konkrete. Besoj se në ditë vijim do të kemi të dhëna më korrekte, më të sakta lidhë me zhvillimet që në presim. Ka pasur rrasë në cilat është përfshirë edhe të janë përfshirë edhe të politikëve të drejtojnë? Jemi në fazën e hetimet, më të eshme. Së shpeti, të varet në varësi të rezultateve të hetimit.